Mirëmbrëma të nderuar ndjekës të mi, mirëmbrëma të dashur miq. Ja ku po ritakohemi me mua Tiron Alilin, sonte këtu në kanalin tonë Rrëfime Jete, për të ndarë një letër e cila ka mbërritur në redaksinë time, një letër goxha të dhimbshme. Ah, janë fjalët e një nënës. Një nënë e cila prej vitesh nuk e ka takuar të birin e saj. Një nënë e cila ka jetuar me mallin që një ditë kur do të plakej, ai djalë do të kujdesej për të. Por fatkeqësisht jeta i tregoi tjetër gjë. Jeta i dha tjetër dimension. Ajo sot është e vetme. Djali i saj thotë që ka shkuar në Angli, po kush e di të vërtetën? Këtë gjë nuk e di njeri. Në këtë letër ajo ka treguar një dhimbje që unë dua ta ndaj me ju. Do ju kisha lutur që dëgjoni deri në fund historinë dhe më pas ta komentojmë bashkë. Biri i nënës. Po ta shkruaj këtë letër në një mbrëmje të ftohtë. Ulur pranë dritares të vjetër të shtëpisë tonë. Jashtë fryn erë dhe degët e kumbullës trokasin në xham. Tamam si dikur kur ishe i vogël. Dhe vije me vrap që të futeshe në prehrin tim nga frika e bubullimave. Sot ajo dritare rri e hapur kot. Sepse askush nuk hyn më nga ajo derë duke më thirrur oj nënë. Kanë kaluar vite që kur ike në Angli. Atë ditë kur u nise, e mbaj mend si sot. Të përcolla deri tek autobusi me një trastë të vogël në dorë dhe me zemrën copë. Më the, nënë, do iki vetëm për pak kohë. Sa të rregullohem, do të marr pranë vetes. Unë të besova, bir, si mos të të besoja. Ti ishe gjaku im. Ishe drita e syve të mi. Ditët e para më telefonoje shpesh. Më tregoje për punën, për lodhjen, për shiun e Londrës, për netët pa gjumë. Edhe pse larg zëri yt ma mbushte shtëpinë me jetë. Ndërsa unë prisja telefonatën tënde siç pret toka shiun pas vapës. Pastaj telefonatat u rralluan. Nga çdo ditë u bënë një thirrje edhe u bënë një herë në javë. Pastaj një herë në muaj. Pastaj vetëm në festa. Dhe tani telefoni im hesht. Ka muaj të tërë që e mbaj telefonin pranë jastëkut. Sikur të isha një vajzë e re që pret zërin e dashurisë së saj. Sa herë bie telefoni i komshinjve, zemra më dridhet. Them, mos është djali im. Por jo, ti nuk telefonon. Njerëzit më treguan se je bërë baba. Më thanë që ke lindur edhe djalë. E dëgjova lajmin nga të huajt bir, jo nga ti. A e di sa më dhemb kjo? Nuk më dhemb që je larg. Më dhemb as vetmia nuk më dhemb. Por më dhemb që nuk më kujtove as për një minutë. Që nuk më the ta marr nënën në telefon t'i jap lajmin më të bukur të jetës. Kam mbetur vetëm në këtë shtëpi. Muret janë plakur bashkë me mua. Çdo qoshe e mban zërin tënd. Dhoma jote rri siç e le. Asgjë nuk kam lëvizur. Bluzat e tua të vjetra ende mbajnë erën e kohës kur ishe ti. Ndonjëherë futem në dhomën tënde dhe flas me veten, them, ku je bir, a je mirë? A të mungon Shqipëria, a të mungon nëna? Pastaj qaj në heshtje që të mos më dëgjojnë komshinjtë. Nuk dua të më shohin të dobët, por zemra e një nëne thyhet në heshtje. Kam filluar të harroj edhe zërin tënd. Kjo është gjëja më e rëndë që mund t'i ndodhë një nëne. Të harrojë zërin e fëmijës së saj. Kur shkoj në market, shoh djem të rinj dhe më duket sikur je ti. Kur dëgjoj dikë të flasë anglisht në televizor, më kujtohesh ti. Kur shoh gjyshet që luajnë me nipërit, më mbushet zemra me mall për nipin që nuk e kam parë kurrë. A më ngjan vallë? A i ka sytë e tu? A qesh si ti kur ishe i vogël? Unë nuk e di as emrin e tij. Çfarë faji bëra që mbeta kaq vetëm? Të rrita me sakrifica, bir, kam punuar tokën me duar të çara. Kam larë shtëpi të huaja që ti të shkoje në shkollë. Kam ngrënë bukën me kripë që ti të mos flije i uritur. Kur sëmureshe rrija pa gjumë gjithë natën pranë teje. Kur qaje, më dhëmbte shpirti. Kur qeshje, më dukej sikur më buzëqeshte vetë jeta. Dhe sot, sot mezi pres një telefonatë që nuk vjen. Nuk po të kërkoj para, bir. As dhurata, as bileta avioni. Një nënë nuk jeton me para, një nënë jeton me dashurinë e fëmijës së saj. Do mjaftonte të më thoje nënë si je. Vetëm kaq. Ka net që zgjohem nga gjumi dhe më duket sikur dikush trokiti në derë. Dal me shpejtësi, por jashtë nuk është askush. Vetëm era, vetëm errësira, vetëm vetmia. Kam filluar të kem frikë nga pleqëria. Frikë mos bie një ditë dhe nuk më gjen më askush. Frikë mos vdes dhe lajmin ta marrin të huajt para teje. E di çfarë më dhëmb më shumë? Që unë prapë të justifikoj. U them njerëzve djali është i zënë. Punon shumë. Jeta në emigrim është e vështirë. Edhe kur më cuptohet zemra, unë të mbroj sepse nëna kështu është. Edhe kur fëmija harron, ajo vazhdon ta dojë. Ndonjëherë marr albumin e vjetër me fotografi. Shoh fytyrën tënde të vogël me uniformën e klasës së parë. Aty ku më mbaje dorën fort sepse kishe frikë të hyje vetëm në shkollë. Sot je bërë burrë, por duket sikur sa më shumë rritesh, aq më shumë largohesh nga unë. Kam dëgjuar që Anglia të ndryshon, që njerëzit të harrojnë rrënjët, harrojnë gjuhën, harrojnë nënën. Por unë nuk dua ta besoj këtë sepse ti nuk ishe djalë pa zemër. Ti ishe ai djali që më mbulonte me batanije kur më zinte gjumi në divan. Ti ishe ai djali që më sillte lule fushe dhe më thoshte je nëna më e bukur në botë. Ku humbi ai djalë? A të kujtohet kur më the nuk do të të lë kurrë vetëm? Ja ku jam sot vetëm. Edhe Bajramin e kalova vetëm, edhe vitin e ri vetëm, edhe ditëlindjen time vetëm. Bëra një copë tortë të vogël dhe ndeza një qiri. E mbajta telefonin pranë vetes së gjithë ditën. Prisja urimin tënd, por telefoni nuk ra. Kam qarë shumë atë natë. Jo për moshën, por sepse kuptova se po plakem pa ty. Bir, nëse një ditë e dëgjon këtë letër, mos u ndje fajtor. Vetëm mendo për nënën tënde. Mendo se si jeton ajo grua që të solli në jetë. Mendo sa herë ka kthyer kokën nga dera, duke shpresuar që të të shohë.